Një kompani britanike ka bërë një studim në Kosovë duke aluduar se kanë zbuluar një sasi të konsiderueshme të arit. Se sa është kjo sasi, do të flasim së bashku me drejturin menaxhues të kësaj kompanie, Western Tethyan Resources, mentor Demi Ndërun. Faleminderit shumë për kohën. Lutem. Fillimisht na trego kush është kjo kompani, ka prej ardhin, si ka ardhur që të bëjmë hulumtimet e pastaj dalim të sasia të këto gjanat. Po, kompania Western Tethyan është kompani britanize fokusuar në hulumtim të mineraleve të arit dhe bakrit kryesisht me bazë në Londër. Është kompani e themeluar nga disa profesionistë të fushës e gjeologjisë dhe minerave evropian, ndërsa tani kemi partneritet me dy kompani prodhuese të arit, njëra listuar në bursën e Londrës dhe me minerat të arit në Turqi, ndërsa tjetra është kompania më madhe në botë e minerave të arit, Newmont Corporation, kompani me eksperiencë 100 vjeçare në minera dhe hulumtim për arin në gjithë botën. Në Kosovë, a keni dega, po si është ndërtuar kjo? Po, do të thotë Western Tethyan Resources i ka dy degë të saj në Kosovë, ka degë në Maqedoni, në Bullgari, dhe jemi në proces të hapjes përfaqësive tjera në shtetet tjera të Ballkanit. Jeni drejtor menaxhues i komplet kompanisë? Po, i kompanisë holding, do të thotë Western Tethyan Resources. Me qendër në Britani? Në Londër, po. Si ndodhi tash tek hulumtim? Si ndodhi që të bëni hulumtim? Si a shpreh interesim shteti i Kosovës që të bëhet hulumtimi apo ju pat dyshimet e juaja? Si ndodhi? Në përgjithësi është e dyanshme, do të shteti e promovon potencialin ekonomik mineral për zonat specifike ose tër shtetin, në fakt tër vendin. Mirë po, legislacioni kosovar është legislacioni bazë është i kryuar në atë mënyrë që u alejën gjitha kompanive që kanë interes mund të aplikojnë vetë dhe në bazë të këti legislacioni first come, first served, i pari që vjen i pari shërbej, do të thotë funksionon industria e hulumtimit minjera. Edhe ju aplikut me projekt për cilat zona, si nisi hulumtimi, ku ka nisi hulumtimi? Aktualisht në Kosovë kemi pak të 300 km katror do të nën posedim si zona hulumtuese dhe tani sapo kemi njoftuar edhe publikun për përfundimin e marrëveshjes me projektin e Stivovës që ka qenë në zotrimin e një kompanie kanadeze Avrupa Minerals në mënyrë që të ndihmojmë zhvillimin e tij. Stivova është për publikën ata që nuk e dinë në dalje të Prishtinës të rrugës për Gjilan, është një fshat me sa di. Po, Stivova është në fakt fshati i Prishtinës, mirë po projekti jon specifik, edhe pse ka emrin Stivova, shtrihet në katër komuna, Prishtinë, Gjilan, Arton dhe Lipjan. Edhe si gjetët, çka gjetët, kur ka, që sa ka zgjatë kjo hulumtim, si u bë hulumtimi? Po, ka disa vite që kompania kanadeze mirët me hulumtimin në këtë projekt, do të të ndoshta ka viti 2011 ose 2012, dhe është gjetën rezerva jo shumë të mëdha të arit dhe argjendit, mirë po me cilësi të mirë. Kompanit para prake kanë bërë disa tentime me ja gjetë filën se si mund zhvillohet projektin në minjerë. Ne kemi shfryzu një tjetër qasje në drejtim të zhvillimit minjerës dhe si duket ka shpresë që mund zhvillohet edhe si e tilë që është. Mirë po potenciali hulumtues rreth zonës është shumë i madhe dhe ne mendojmë që në të ardhmen e afërm të kemi një program intenziv të hulumtimit në mënyrë që të tentojmë të arrisim bazën e resurseve dhe rezervave. Mirë, sa u gjetën, sa u dul shifra 640.000 tonelata, qka janë këtu, qka bëhet, si zbërthejet më pas, si ari? Po, këta numëra në fakt janë numëra nga press release ose njoftimi për shtyp i kompanisë në vitin 2016, do të studimi jonë ka qeni bazum në këta numëra, mirë për në 6 muajt e fundit dhe aktualisht jemi në fazën e studimit para prakt fizibilitetit ose ekonomik më falë dhe në basë cilët në mendojmë që do të kemi përmisimi në sasin totalit të tonajës dhe cilësisë aret, mirë po këta numra janë bazum në basë të hulumtimeve të kryera maheret në projekt. Dikon rrët 8 milion euro i kanë hy investim direkt në këtë projekt para prakisht, ndërsa ne mendojmë që me disa investime shtes të konfirmojmë
rezervat, të ngrisim besueshmërinë nga resursin e rezerva dhe në këtë mënyrë të shohim nëse ekziston mundësia e hapjes një miniere. Do thot, 640.000 tonelata janë minerale të arit, apo qysh zbërthejhet, sa është ari, sa keni gjetë ju ari? 640.000 ton dzehe, do të ishte parafrazimi më i sakt. Mirëpërmesatarja e arit në një ton dzehe është pak nër 5 gram, dikonrat 4.8 gram. Do të të nuk jena të folë për 640.000 tonelata ari, por jemi duke folë për 640.000 ton dzehe, me mesatarët e arit 4.8 gram në ton. Që i bjen me kilogram nga kjo sasi e dzehes? Të ton ndoshta pak nër 3.000 kilogram. Ari? Po. Si mund të nxjerrë tash, çka duhet të bëhet, si duhet veprohet tash për më nxjerrë kjo sasi e arit? Spari për kompanin duhet të ngritit besueshmëria nga resurse në rezerva, do të konfirmohen teknikisht, por edhe ekonomikisht nga resurset në rezerva, edhe pastaj duhet të fillohet me studimin detalj të fizibilitetit, për të parë nëse gjitha parametra që e afektojnë një projekt mineral, janë okej edhe në pajtim me ligjin dhe me natyrën e biznesit tonë. Nëse po, atëherë duhet të aplikohet në Komisionin për Minera dhe Minerale, për konvertim të licencës nga hulumtimin në eksploatim. A më është sakt që rreth 2800 kg ari janë në Slivov? Po. Në tokat? Po, mirë, po nuk janë rezerva, janë resurse. Do të thotë këto, kjo sasi e tonazh. Çka janë rezerve dhe resurse në këtë rast? Po, resurs mund të jetë edhe kategorisë nalt, mirë, po nuk është 100% i sakt. Rezerva është kur e din 100% sakt që e ke atë. Do të thotë njëta sasi e tonazhës, në çmim të arit para 20 viteve, nuk kish mujt me u konsideru rezervë, se çmimi arit ka qenë shumë i altë. Ndërsa së çmimi i metaleve të arit është shumë i altë, po dhe metaleve tjera, andaj do të është konvertu vetëm nga rritja çmimit të metalet, do të është rrit edhe besueshmëria në rezerva. Do të akoma ka nevoj teknikisht që këto të konfirmohen, por pastaj duhet të implementohen edhe aspektet ekonomik për ta rritë besueshmërinë. Mirë, tash pas hulumtimit, nëse nesër përfundon hulumtimi, çka shkojnë proceset? Ju ende nuk keni licencë për eksploatim për nxjerrje, po a mund të bëhet kjo nxjerrje, a ka interes edhe shteti me nxjerrat ari, si shkon, sa i shkon përqindja shtetit nga ajo sasi, çu shkon kjo procesi? Po, është rregulluar më mirë me ligj, do të thotë by default, se të themi, kompania është obligum 5% fitimit saj të paguaj si tantiem ose NSR në qeveri, që do të thotë është një shumë e konsiderueshme në krahasu me shumicën e shteteve, do të thotë nuk është e vogël. Pastaj qeveria është obligum me 20% të ati 5% që i bjen 1% do të thotë shumës totale, qeveria duhet ta kthejë në komunitetin, investim në komunitetin ku është hapë miniera. Në këtë rast, nëse 5% ishtë pagu qeverisë për Slivov diçka, 1% kthehet mrapa në Slivov edhe në fshatrat cilat afektohen nga hapja minierës. Ato toka janë toka private të njerëzve privat banorëve të Slivovës, a janë toka publike, a pritet me pas shpërnësime, a ka interes edhe nga komuniteti, a ka bisedime me komunitetin? Po ka, na që 6 muaj jenë, do më thonë, në projekt, duke shiku nëse ka ndonjë problem madhor, nuk kena gjithë, do më thonë, këto 6 muaj që kemi shiku projektin, nga ajo që kemi pa dhe që kemi folë me komunitetin, janë shumë supportues, në përgjithësi komuniteti, ashtu si kur dhe gjithë Kosova ka nevoj për pun, po dhe për pun me nivel pak më të nalë, do të edhe të pagesis, edhe të kushtjeve të punës, gjana cilat na zakonisht si kompani me partneritet, kompani globale, i ofrojmë zakonisht. Ndërsa saj për këtë pyetjes të pronësisë do të është e miksume, po me sa e di shumica tokës është nën pronësi të kryesisht agjensionit të pyjeve. Çka në rast se
agjensioni nuk don me, nejse, agjensioni është pjesë e shtetit, po privatnikët nuk dëshirojnë me dhana tokë për me eksploatu, për me rënu, apo ju hyp çmimi, ju hyp vlera e asaj tokës, hypet çmimi. Si shkon kjo procesi? Sa mundet me stopu dikush kur e din që në prunën e vet ka ari? Po do të vetëm një hapsire vogël do të dikon rreth 50 cm me sa di si përfaqe i takon pronarit fizik, po, do të gjdo se në fundi edhe për një hapje të një pusit tjek për uje si diçka, bunar, duhet me marrë lije për shtetit. Do të të që do më të shtetit është në nëzëtërim të resurseve natyrore. Mirë po nëse ndodhë që zonën në cilën kemi me operu është në tokë private dhe rezistant për në arsye, duke ngritë çmime në tokë ose se qka do qoftë, atëherë ekziston edhe ligji për ekspropriem dhe shtetit do të ndërhynë nëse është interes i shtetit. Ne mendojmë se është interes i shtetit nëse i vërtetojmë gjithë këta numra, mirë po mundet me zgjatë procesin, nëse nuk ka marrëveshje thjesht gentlemane. Nëse i vërtetojmë këta numra, ku pritet përfundimisht të dilet me raport që atë ka kaq kaq sasi të arrit? Po, si thash, studimi jo një konceptit është lëshu dje si lajmë, është i bazum në dhanat e vitit 2016. Ne në ndërkohë 6 muaj të fundit, po dhe aktualisht kemi bërë disa punë shtesë dhe automatikisht kemi shty projektin në studimin preliminar ekonomik, me cilin kemi me pas saktësi më të madhe në numra, po dhe në mënyrën se si mund të zhvillojmë në eksploatim. Rezultimi i suksesshëm nga ky studim që jemi duke bërë tani, do të na tregojë më shumë për zonat ku duhet me intensifiku aktivitetin tonë hulumtues dhe si mund të zhvillojmë. Ne mendojmë që në 2 vitet e ardhshme do të kemi qartësi të për të madhe sa i përket kësaj. Do të edhe 2 vite ju merr kohë vetëm në studim, verifikim. Po, po. Tani pas 2 vite eksploatim nëse ju jepet licenca. Po. Tash, sa puntur mundën me hy në një minier të tillë të arit në Slivov, për shembull? Sa vende puni ishin hap? Punësimi në minjera është pak interesant nga se ndoshta në Slivu mund të punësohën 150-200 persona, mirë po për çdo punë të krijuar në minjer, zakonisht krijuan 5-6 punë, do më thonë tjera jashtë minjerës. Zinxhir. Po, zinxhir. Që do të efekti, edhe nëse një minjerë e tillë e vogël, ndoshta nuk ka numra bombastik për qeverinë në buxhetin e saj, do të thotë punësimi, ashtu që shtash, dhe më thonë, kushtet më të mirë atë punës e senet tjera, dhe më thonë, mujnë me bo atraktive. E sasia e nëzirë e arit të pasur, dhe të e merë kryesisht kompania që e eksploatën, 5% i shkën shtetit. Po, po. Mirë, a ka arit të tërkën në Kosovë? A keni njësë hullumtimet? A ka dushime dhe diku tjetër? Po. Po thoni që keni bu në 4 komuna, a ka dhe ndo një pik tjetër? Përderisa nëse ka një vend, dyshuat që duhet me pasë të dikotë? Po, vetëm licenca e Slivovës në fakt e ka pozitën geografike në atë formë që është në 4 komuna, po në licenca e Slivovës është e vogël 32 km2, ne kemi më pronësi 300 km2 në Podujev, Mitrovic, Vushtëri, Prishtin, në zona që la kemi të duke hullumtu, për me pa a ka... Në gjitha kemi shenja, mirë po nga momenti i gjetjes së një shenjë të vogël deri në momentin e konvertimit në licencën e minier, mesatarisht është 15 vite. As legjislacioni i Kosovës nuk na lejon 15 vite me mbajt licencën, po do të thotë mesatarisht, nëse isha shifrat botërore, duan rreth 15 vite deri në nxjerrje. Deri në nxjerrje. Nuk është kaq legjislacioni i Kosovës, 7 vite mundemi me hullumtu dhe 3 vite kena drejt me mbajt licenzën nëse kompania shkon në kushtet vështira financiare, se ka nevoj me bo studime pa investime direkte në projekt. Do më thoni kemi 10 vite, po prap se prap mesatarja e konvertimit një licenzën nga gjetja e shenjave të pare në minjer është 15 vite. Pse Kosova ka ari këtë rast? Po thoni Slivov, Trepç, apo ashtu, ka po thoni këtë dyshime, ju si geolog që jeni, si ndodhë që një hapsirë toksore të ketë ari? Po,
Kosova njëhet për depozitat polimetalor, ku dhe më thonë ka edhe ari, dhe më thonë mirë për ari për nga rëndësia, ndo shtë i 4 i pas plumbit, zingut, argendit. Mirë për arsye se ka qenë shumë e pasën, edhe me zonat mirat shfaqen në sipërfaqet plumb zingut, nuk është hulumtu detajisht për are, po zakonisht në këto zonë ku ke shenje të tila, mund të kesh edhe depozita të aret. Slivova është tipike, nga se është e para në Kosovë zbulume, që është vetëm are. Ndo është ka dhe pak argend, po jo tjera, që do të është kogja një depozit specifik për Kosovën, sa përket pse ka are në Kosovë, dhe më thonë pozita geologjike, geografike, është tillë ku me ndeshjen e dy pllakave të mëdha tektonike, një çarje e madhe do të thotë kalon në përmesin e Kosovës, nga Elizhanin e Leposavec, në atë çarje është kriju hapsin me depurtu ujnat e nxit, edhe ujnat e pasun me minerale, edhe për këtë arsye do të thotë nga Elizhanin në Leposavec në alt, gjejm shenja të ndryshme. Do të komplet komplet brezje. Kosovë Kosovës brezje po, më pas ari. Po. E në trepqë, a keni bërë rrëth trepqë së hulumtime, a ka e ndë sasit në daja, a dyshohet? Po, absolutisht, po shumica është ma shumë mit, se desha me thonë mitizu, është mitizu puna e trepqës, se sa që dihet sak, nga se nuk po lejon me u afru bashkëpunimet. Vetëm për shembull rasti i projektit Slivovës ose zonave tjera që i kemi, ndoshta jemi për ngarancia në zonat e tërëta prej Trepqës, duke kryer hulumtimin nga se gjitha zonat rreth Trepqës, domethënë janë bllokuar nga kompania Trepqës, është shteti, dhe zonat e tjera të quajtura në zonat e interesit. Për fund, nëse 2800 ton ari konvertohen në mjete financiare, para, euro, sa është vlera sot, nëse i keni llogaritjet? Po, nuk i kemi llogaritjet e sakta, se ajo është kogja momentale, do të të varet çdo ditë, do të thonë nga lëvizja e çmimit metaleve, po mund të jenë ndoshta rreth 200 milion diçka. E 200 milion Kosova, a mund të zhvillohet? Po mund zhvillohet, mirë për shumica asoj do të shkojnë në investim, gati rreth 100 milion, nëse vërtetohen ato janë investim. Kështu që do të thotë edhe qeveria do ta ketë parasysh këto, se ndoshta industrinë e minierave e shohin si industri profitabile, mirë po shumica e investimeve në projekte hulumtuese si kurë Slivovës do të thotë humbin. Vetëm një statistikë tepër të vogël, nga projektet hulumtuese si kur Slivova ose tjerat që i kemi në Kosovë, vetëm 0.01% e këtyne projekteve bëhen minjera. Shumica për një arsye ekonomike, teknike ose geopolitike, do të thotë dështojnë dhe nuk arrin kur më bëhen minjera. Tërë falënderit shumë për kohën dhe për këto shpjegime që i dhatë për këtë studim e hulumtim, e shpresojmë në suksese të këti hulumtimi në vazhdimësi. Të lutëm. Atë shikues të ndëruar, po besoj që marëm mjaftueshëm informata rreth këtij zbulimi të kësaj kompanie britanike, krahasoj çështjes së zbulimit të 640.000 tonelata dzehe, në të cilat besohet që janë rreth 2800 ton ari të pastër, po mbetet të shihet në studimet më të tjeshme. Kaq patëm në këtë intervistë. Mirëmbrëmje.